vlera e vajzave dhe dhënia fund për buzjes së tyre. Fatkeqësisht, ka njerëz që mërziten kur lindin vajza. Është për të ardhur keq që kjo dukuri mund të jetë prezente edhe në trojet tona. Në kohët e hershme para ardhjes së profetit Muhammed alayhiselam, njerëzit i varrosnin vajzat për sigjalli. Këtë gjë të tmerrshme e ndaloi Islami. Fatkeqësisht edhe sot, ndonë se nuk kalojnë në ato vepra mizore. Përsëri babalarët mërziten kur lindin vajzë. Ndjenjat vazhdojnë të jenë të gjalla në zemrat e disa njerëzve, sidomos kur gruaja e tij lind shumë vajza. Ndonë se gruaja është sikurse toka, në të cilën bin ajo farë që mbjell në të bujku. Madje gjendja e disa prej tyre mund të arrijë deri në atë pikë, sa gruaja e ndërpret shtatzënin e saj. Allahu na ruajt nga ignoranca dhe ngurtësia. Vërtet, në ignorancë njerëzit e konsideronin gruan të pavlerë, aq sa njeriu e varroste për sigjalli vajzën e tij, ndërsa rriste qenin dhe përkujdesej për bagëtitë e tij. Por Allahu e çrënjosi këtë mendim për çmues dhe e ngriti lart pozitën e gruas, duke e vendosur atë në pozitën që i takon, që njeriu t'i respektojë të drejtat e saj, dhe ajo të mbaj mbi krye detyrat e saj. Kështu, ai i drejtohet gruas ashtu siç i drejtohet burrit, për sa i përket urdhëresave dhe ndalesave, si dhe veçoi atë me dispozita të cilat i përshtaten vetëm natyrës së saj femërore. S'ka dyshim se lindja është një çështje e lidhur me kaderin. Caktimi i saj është në dorën e Allahut. Ai i dhuron vajza kujt të doj, e djem kujt të doj. Disave u dhuron të dyja gjinit, djem e vajza, e këtë doj, e lë pa fëmijë, medito të ky ajet. Shiko si Allahu i ka përmendur femrat përpara meshkujve, dhe meshkujt i ka përmendur pas tyre. Duke refuzuar në këtë mënyrë, ata që e përbuzin vlerën e femrave, e përçmonin rëndësinë e tyre, dhe konsideronin të pavlerë. Andaj, kënaqu me atë që të ka dhënë Allahu për pjesë, sepse me të vërtet, ti nuk e di ku është mirësia. Sa paballar janë gëzuar ditën kur u ka ardhur lajmi i lindjes së djalit, por më pas ai ka qenë krejt i padobishëm për të. U bë shkak që ia nxiu jetën dhe ia zgjati marazin dhe hidhërimin atij. Dhe sa paballar janë pezmatuar ditën kur u ka ardhur lajmi se u ka lindur vajzë, ndërkohë që prisnin djal. Dhe bëhet kjo vajzë dhemsur me zemër të mëshirshme, dhe u bëhet krah në hallë dhe fatkeqësi. Dhe prej këtu, arrin të kuptojmë se kënaqësia e syve në të vërtet nuk është në lindjen e djalit apo të vajzës, por kënaqësia arrihet nëse pasardhësit janë të devotshëm, të mirë, qofshin meshkuj apo femra. Ka thënë i lartësuari duke përshkruar robërit e të gjithë mëshirshmit, edhe ata të cilët thonë, Zoti ynë, na dhuron neve nga gratë tona, dhe fëmijët tanë të atill që të jenë kënaqësia e syve tanë, dhe na bëj prijës dhe shembulli mirë për të devotshmit.